Jurida Tabaku ka publikuar në faqen e saj në Facebook një studim të Global Initiative, ku thuhet se Shqipëria është e zhytur në korrupsion dhe pastrim parash me burim trafikun e drogës dhe tenderat. Jurida Tabaku ka ndarë me të gjithë qytetarët shqiptarës dhe me ndjekësit e saj në faqen e Facebook një studim të Global Initiative. Ajo shkruan se 30% e tenderave dhe koncesioneve shkojnë për zyrtarët të korruptuar, 50% e shqiptarëve paguajnë rushfet, se dhe 40% është ekonomi informale dhe 22% kriminale. Shqipëria është kthyer në një lavatriçe të madhe të pastrimit të parave. Ky fakt i pa kundërshtueshëm është denoncuar qysh herët nga Partia Demokratike dhe së fundmi është i përfshirë në çdo raport serioz ndërkombëtar. Ashtu si dhe studimi Global Initiative, e shkruar e zezna mbi të barë se dyburimet kyçe të pastrimit të parave janë pikërisht të ardhurat nga droga dhe parat e korrupsionit. Sipas raportit, 30% e kontratave të tenderave publik shkojnë për të korruptuar qeveritarët. E përkthyer në para rezulton se për vitin 2018-2019 janë tenderuar gjithsej 679 milion euro, nga të cilat gati 200 milion euro kanë qenë para që kanë shkuar për korrupsion. Ky raport me të dhënat tronditëse për llogaritë se të paktën në 50% të rasteve shqiptarët paguajnë për rushfet. Global Initiative analizon se rreth 40% e ekonomisë së Shqipërisë është informale dhe 22% e këtij informaliteti është ekonomia kriminale. Kjo është një shifër alarmante që e rendit Shqipërinë në burim të krimit të organizuar, korrupsionit me para publike dhe një lavatriçe e madhe parave të pista. Dhe padrejtpërdrejtisht në këtë situatë, qeveria shqiptare vazhdon që të këmbgul në miratimin e amnistisë fiskale, që nuk është më shumë se vulosja në parlament e pastrimit të parave të krimit si dhe të drogës. Sot Shqipëria ndodhet jo vetëm në krizë të thellë ekonomike. Shqiptarët sot jetojnë me rrezikun se mafia, paratë së cilës mbizotrojnë ekonomi, mund të vendosin mbijetet e tyre. Nuk ka shqiptar që pajtohet sot me këtë realitet, me këtë krizë dhe kriminalizim të çdo segmenti të jetës dhe ekonomisë. Fëmijëta nuk mund dhe nuk do të rriten në tokën e djegur dhe djerë që vole pas mafia rilindjes. Ne nuk do të jemi pengi krimit organizuar dhe informalitetit, sepse shqiptarët nuk mund kurrësi që të kemi partner krimit dhe të jemi pjesë e tij. Me vullnet dhe kurajë do të japim fund zotërimit të kriminalitetit dhe informalitetit në ekonomisë si dhe kudo. Lufta ndaj grupeve kriminale që sot bashkëqeverisin dhe bashkëndajnë pushtetin, taksa e 69% që do të ulë informalitetin, do të jetë vendimtare në rikthimin e besimit dhe shpresës për një Shqipëri të begat. Ne do të ja dalim të çlirojmë vendin nga pushtuesit që flet gjuhën tonë dhe hedh vallën e krimit, ka shkruar ajo.